Partia Demokratike akuzoi drejt për drejt kryeministin Rama për vendimin e marrë nga SPAK për pushimin e hetimeve për kryebashkiakun e Bulqizës Lefterhalla, i cili u hetua për prodhim dhe mbajtje të lëndëve narkotike. Në një dalje për mediat, sekretari ligjor i Demokratëve Çlirim Gjata kujtoi se pas kësaj vendimarrjeje, një kryebashkiak i droguar do të jetë në krye të pushtetit vendor. Zvarritja e hetimeve kishte për qëllim pushimin e çështjes dhe dalin e përfundimin se kërë bashkja i gjithur me kokë në kokain nuk po konsumon të drogë. Video e kërë bashkja ilegjitim të Edi Ramës, që merë kokain ishte shokuese, kërë bë publike, por për Edi Ramën këj fakt nuk e Një përdërrus kokaine do të vazhdoj të jetë në kryet e bashkis, duke mos bërë dalim nga tutori politi, i ti politik në kryet e qeverisë. Si pas demokratve, pas publikimit të videos ku dyshoj se alla shfaqe i teksa merë të, të narkotike, Kryeministri Rama nuk duhet të priste e e spak, por do duhet të kishtë shkarkuar me njëherë nga detyra drejtuesin e bashkisë të bulqizës. Edi Rama duhet të kishtë ushtruar përgjësin ligjore për shkarkimin nga detyra të lefteralës dhe jo të zvarriste jetimet e pasaj të imbyllë të ato duke, bër një, duke i bërë njërëzit për të marrë. Spak pushoj qështje ndaj krej bashkjaku të bulqizës, i cilë në janar të këti viti u morë në nëhetim pas një video të publikuar nga EBC News, ku pretendoj se Alla shfaqi duke konsumuar lënd narkotike në banakun e një lokali.